Uymani. Yufle. Uymani'li. Kahmet e zakti. Ti kështë. Po me gazetet si jelë që rritët e zakti. Na luftë, luftë, luftë. E ndërta këtë Kosovë, e këta këshë tashë mërë na. Uymani, uymani, uymani. Ti le cementin, le hekrat, le armaturën. O, ti zot një tema, gazetari thasht. Këne zhvillim e ekonomik. Ma, dhe ma zhvillim e na. E, uymani. Po ti bre, ti, ti. Kama jota, a ka shkel në herë në uymani. A ka shkel në veri në herë. Hajde, kalzo. Ka shkel jo, s'ka shkel. Ka shkel, s'ka s'di nët. Ma, qysh ha, qysh ha. 51%, qështu qysh jemi. Para me notash me ujmanin, me siguri 70%, zgate. Qysh ma, dorë, qysh ma, dorë, të ha dhe më për të ha. Ma i muni njerë, u bonë e ti. Qëtëso, qëtëso, hajde, kalojmë temë. Far temë e për kalojmë ve. Ujmani. Bash temë e mirë, ujmani, bash temë e mirë. Pra në një qështë temë e mirë. Shumë temë, bash, pëmpëllë qenë si temë.